Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në studion e emisionit Puls në Koavizion do të bisedojmë për mobilizimin e institucioneve të drejtësisë për kriterin e fundit, pra për liberalizim të vizave, kriteri që është lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Për këtë arsye i kemi ftuar njerëzit më kompetentë të cilët e kanë për të detyrë të organizojnë këtë luftë me në kuadrin e institucioneve. Pra bëhet fjalë për Këshillin Gjyqësor të Kosovës dhe Këshillin Prokurial të Kosovës. Sonte të ftuar në emisionin Puls kam Nehat Idrizin, kryesues i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Mirëmbrëma zotë Nehat. Mirëmbrëma. Blerimi Sufaj, kryesues i Këshillit Prokurial të Kosovës. Mirëmbrëma zotë Sufaj. Mirëmbrëma. E keni marrë një barë që duhet të formoni trupa, institucione, të punoni, sepse është koha fundit, pra është kriteri fundit liberalizimi i vizave. A keni mujtë me i, që që thotë popële me i përthaku të gjithë këto? Ne si KGK, qysh në vitin 2015, kemi artu një plan të veprimit për të dhënë prioritet lëndëve të natyres korruptive dhe lëndëve të shenjestruara, apo thënë më shkund që lidhe me liberalizimin e vizave si kriteri fundit. Pa. KGK ka artu një plan të veprimit dhe ka formuar komisionin prej tre antarve, i cili komision për cilë dinamikin e procedimit të këtyre lëndve dhe i raporton e baza majore Këshilli Gjyqësor Kosovës, qoftë për progresin që është arritë në të lëndë, qoftë për mangësit apo dobësit me cilat ballafaqohen gjyqtarët me rastin e procedimit të këtyre lëndve. Mirë po, para disa dite ne si Këshilli Gjyqësor organizuam një takim dhe ftuam të gjithë kryetarët e gjykata dhe me krye prokurorët një takim të përbashkët për të mobilizuar edhe më tepër, për të dhënë prioritet gjithsesi për të shtyrë që këto lëndë të zgjidhen në një afat sa më shkurt dhe vërtet të mos të zvaritet procedura. Në takim janë nxjerrë disa rekomandime, të cilat ne si KGK kemi shpërndarë kryetarëve të gjykata, mirë që ata pastaj të përcjellin te gjyqtarët. Apo na tregoni pak të arriturat dhe sfidat me cilën jeni përballë në përgjithësi KGK-ja, pra pasi e keni tash edhe të fundit apo liberalizim të vizave shumë shkurt. KGK-ja është përballë me sfida gjatë vitit kaluar. Sfida ka qenë integrimi i veriut, rekrutimi i gjyqtarëve, po ashtu edhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar gjithsesi procedimin këtyre lëndëve, si dhe sfida ka qenë edhe numri i madh i lëndëve të grumbulluara në gjykata. Se përket procesit të integrimit të veriut, ky proces pavarësisht që u stërgjat dhe u zvarit disa vite, më në fund, si qeni të informuar, në muajin tetor veç u shbë integrimi i veriut, gjyqtarët, edhe serb dhe shqiptar dhe stafi administrativ, janë duke punuar, dhe është për fatmir që deri në këtë moment nuk kanë ndodhur suksese më të vogël dhe kanë raporte dhe respekt. Apo jo raportojnë? Dosjet. Kanë të punuar siç duhet. Po, fillimi ka ato sfida dhe vështësi të veta, nuk mund të themi se gjithë shkanë të shkue në regullë. Ka disa vështësi, por në mas të madhe punë që nuk është vëlluar. Si pas të ndatë në shqipërë. A ka funksionuar këtë GK në 2017 me përbëret lotë? Apo ka pas në gjithë? Jo, nuk ka pas numërt. Edhe sot ne kemi minus 2 antarë të këshirit gjithësor. Po ndodhë sepse jenë bërë disa ndryshime në kushtetut, dosa në ligjën për këshirit gjithësor ende nuk jenë bërë të ndryshime, deri sa në të kaluar nga 13 antarë se ka pas këshirit gjithësor, 8 për tyri janë zgjedh nga kuvendin, ndërsa vetëm 5 janë zgjedh nga direkt gjyqësori. Dhe kjo është konsideru si ndërhyrje indirekte e politikës në gjyqësor. Me qëllim të eliminimit të këti ndikimit, me ndryshimit e fundit që janë bërë në amendementin përkatës, nga 13 antarët, tani 7 do zgjidhen nga gjyqëtarët, direkt do më dhonë gjitha nivellet, nga gjykata themelore, gjykata apeli dhe gjykata supreme, dërsa 6 do zgjidhen nga kuvendi. Nga ky numri i 6 antarëve të shitit, 4 do të jenë nga komunitetet jo shumis. 2 sërb dhe 2 tjerë qoftë nga komuniteti bosnjak, rom, turk, ashkali e tjerë. Zoti Isufaj, misionin pak thonë, flasim pak për KPK-n, Këshillin Prokurial, është sigurimi një sistemi efikas dhe efektiv të hetimit dhe ndjekjes penale nga prokurorët e rekrutuar. Pashtu i ofroni edhe resurse humane dhe infrastrukturore. Me një përbërje të plot nëse zgaboj për 13 antarësh, është ashtu? Sa po arrini të realizoni këtë mision kushtetues dhe ligjor shumë shkurt?
Sëmarja, faleminderit për ftesën. Aktualisht këshilli funksionon me 10 anëtarë, edhe pse duhet i ketë 13. Këta që vinë nga rrotë të sistemit prokurorial janë gjithë, mirë po këta 3 tjerë që vinë nga shoqëria civile, vëdë avokatëve dhe fakultetet juridike nuk akoma nuk janë emnu, si janë të hartë këshilë. Këta duhet të emnoj kuvendi Kosovës, edhe pse ne kemi bërë përpjekje të vazhdushme. Që ti kemi? Po, me gjithat, kjo është jashtë mundësive tona, nuk kemi mujtë mu plëcu. Sa e përket këshilit prokurorial të Kosovës, a i funksionon normalisht, sepse për kundër kësaj që nuk i kemi 13 anëtarë, ne kërën kemi edhe punën e vazhdojmë, i kemi të konsilidumë dhe... Dhe të mund të merë rivendime qëfarë do në dhe pse mungujnë 2-3? Po, natyrisht mirë, po me gjithë atë ne do të dënim që ti kemi edhe ata 3 anëtarë në këshillë, sepse këshilli do tjetë veç maj pasur nëse plëtsohet. Si pa rini, si kërësu si këshillit prokurorial të Kosovës, si keni arritur që ta shfrytëzoni racionalisht buxhetin e KPK-s të vitit 2017, masë dihet që KPK-ja është e pamorë dhe mban përgjegjësi për mbikëqyrjen e mjeteve dhe alokimin e fundeve deri te auditimet financiare. Dhe sa jeni të kënaqur me rezultatet e arritura të komisionit që funksionoi brenda kuadrit të KPK-s? Që fillimisht kur kam marrë si kryesuesi i Këshillit Prokurorial të Kosovës, buxheti i Këshillit ka qenë diku rreth 9 milion, nuk ka qenë as 9 milion, sot është 11 milion. Ne nësojet një menaxhimi të suksesshëm. Lirisht mund të atë në bugjetit, kemi arrit që bugjetin të arritim në 11 milion, pa. Dhe soj përket komisioneve të regull të atë këshilit, me përgjësit plot, e them se ato funksionojnë në njërë matë regull të mund shumë ashtu si që ashtu. Sa shënuar për parim në aplikimin e sistemit të teknologjisë informative i ashtu quajtëri më të rëgota ju tek smil në punën e përdeshme të juajnë? Kjo për neve është një sfidë, ky projekt është i paraponë që të implementohet gjatë këti viti, është një donacion që vjen nga qeveria norvegjeze për të dy këshillët, për këshillin prokurorial dhe për këshillin gjyqësor. Ne jemi veç në fazën e implementimit, i kemi zgjedhur dhe gjykatat dhe prokurorit pilot, ku janë duke u testuar fillimi i punës, dhe ne po shpresojmë se gjatë këti viti do ta kemi implementimin e këti projekti. Si KPK keni me agjencitë qeveritare, organet publike, ndërkombëtare dhe a keni mbështetje prej donatorëve? Natyrisht që ne bashkëpunojmë ngushtë me shumë institucione, përfshirë Këshillin Gjyqësor, Odën e Avokatëve, Ambasadën Amerikane, EULEX-in, New NDP-n edhe shumë institucione tjera, Ambasadën Britanike. Unë lirisht mund të shfrytëzoj rastin të falenderoj shumë tjerë, por në radhë para ambasadën amerikane për donacionin e madh që po donë për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Kanë dhënë një donacion që bëhet fjalë edhe me miliona dollar. Ne për shembull në Këshill në për prokurorit të Kosovës i kemi të instaluar video konferencat që në të kaluamën asaj është mendu për një diçka të tillë. Pastaj pas donacionit i kemi edhe kabinat levizse të arkivave në gjitha prokurorit dhe kemi shumë dimë edhe ne ekspertizë në Këshillin Dhënje për çka shfrytëzoj edhe një herë ti falenderoj. E falenderoj edhe ju UNDP-n për ndihmën që na ka dhënë, po edhe ambasadën e Britanisë së Madhe, e cila na ka premtuar një ndihmë jashtëzakonisht të madhe gjatë këtij viti. Faleminderit. Kthehemi pak tek ju, pastaj do të dalim tek ajo kamisë emisionet për çështën e korrupsionit dhe krimit të organizuar, që edhe kjo lidhet gjithçka me këtë. Nëse ka mundësi të më përgjigjeni, kam shumë pyetje për ju zoti Nat. Komisioni për çështje normative sa ka mund të hap me nevojat praktikat dhe reale për rekomandimin e rregulloreve dhe udhëzime administrative për KGK-n? Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka 5 komisione të përreshme, të rregullta, ndër të është Komisioni për çështje normative. Si komision kompetent, do thot, kompetenci i tij është draftimi i rregulloreve dhe udhëzimeve me qëllim të zbatimit më të lehtë të ligjeve që implementon KGK-ja. Ky komision ka 5 anëtar. Fatbarsisht, gjitha rregulloret të cilat kanë pas për obligim të nxjerrin, janë nxjerrë dhe janë miratuar, kanë mbetur rregulloria për gjyqtarët porot, me se se tashti kemi iniciativën nga Komisia Drejtësisë për ndryshimin e ligjit për gjykatat dhe këshillin gjyqësor, kam bërë që pas ndryshimit të ligjit, atër, pasi se si do të rregullohet me ligjë që është e gjyqtarëve porot, ne do të procedojmë pajtim me ligjin. Në thotë të rregulloret janë nxjerrë, pavarësisht mund të themi se ndoshta në të kaluar nuk kemi pas një praktikë të mirë të draftimit të rregullorës, se shpesh në ndasht të bëhen ndryshimet dhe korrigjimet në to,
Po shpresoj që me kalimin e kohës, ky komision do të do të personalizohet dhe do të jetë më efikas këtë drejtim. Komisioni disiplinor ka marrë 17 vendime gjatë 12 muajve të vitit 2017. A mendoni se ky numër i gjyqtarëve është për të shqetësuar? Komisioni për disiplinor, kompetenci i tij do të është zhvillimi i procedurës ndaj gjyqtarëve, të cilës nga ona e zyres, të cilën ndaj të cilën nga ona e zyres prokuror disiplinor është iniciuar procedura disiplinore. Nga raporti që ka marrë nga ky komision, 5 lëndë kanë qenë të bartur nga viti 2016, ndërsa 19 lëndë kanë qenë nga do thot vitit të kaluar 2017. Nga 16 lëndë që janë proceduar, 8 vendime janë nxjerrë, do thot përlirim nga përgjësia, nuk ka shumë me gjetë se ka pas faj gjykatësi, ndërsa në raste të tjera jo shqiptu domthon sanksione disiplinore, tu fillon nga masa më e lartë çortimi. Po. Ulja pagës 30%, 25%, si dhe një suspendim ka qenë. Komisioni, një gjykatës suspendu. Po. Komisioni për vlerësimin e performancës e gjyqtarëve, si pas raportit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, nuk ka pasqyruar punën e tyre konkrete të monitorimit vlerësimit final të gjyqtarëve të monitoruar. A ka dhënë ndonjë vlerësim apo rekomande lidhur me levizit nga pozitat e tyre? Duhet jemi tash vetë kritik se ky komision me vitet të tëra nuk ka qenë shumë funksional. Për raport gjatë vitit kaluar u zhvon funksion dhe procedurës së vlerësimit janë nështruar 66 gjyqtarë përmes formulës random, që në kupton se në basë shortit janë përgjithë. Ne kemi marrë raportin final të i komisioni, shumica gjyqtarëve janë vlerësuar me notë pozitive, mirë por në mesin e këti numri, tre gjyqtarë nuk janë vlerësuar shumë me notë të lartë, dhe ndaj tyne është propozu që ata të ndjekin një trajnim shtesë. Mënyrë se është vlerësuar që ka nevojë ata në aspektin profesional të ngritën, gjithsesi të aftësohen më tepër. Ky komision, nëse vlerëson se gjyqtari vlerësohet me notë pamjaftueshme apo dobë, atëherë ka drejt të iniciojë procedurën e sharkimit. Tani këtë vit, përsëri jemi duke vazhduar me këtë trend, 55 gjyqtarë do të nështrohen në procesit të vlerësimit të performancës dhe varësisht nga të gjetrat, ne do të ndërmarrim edhe masat ashtu siç parashë ligji dhe rregullore për vlerësimin e performancës. Kthehemi tash tek problemi kryesor. Me qëllim të luftimit efektiv të krimit organizuar dhe korrupsionit të nivelit të lartë që paraqet kushtin e besë për liberalizimin e vizave, nëse nuk apoj është formuar një njësit i veçanë në prokurinë themelore në Prishtinë, jo dhe në prokuritë të tjera. Sajnë i knaqën zëti Isufaj me rezultatet e deri tanishme të këti njësit i veçanërisht në lëndet që po i quani të shënjëstrua? Më lejët thëmë, spari procesi i luftimit krimit organizuar dhe korrupsionit nuk ka fillu mas procesi ratifikimit. Arsuja është, po flasëm, se ju e keni përforcuar me këtë njësit. Unë më lejat shumë shkurt të sqaroj se ne si këshill bëjmë politika. Po e di. Për mënyrën se si duhet funksionaj edhe cila është strategia jonë për me luftu krimin organizuar dhe korrupsionin. Krimi dhe funksionimi i mekanizmit për cilës ndër institucional ka qenë një prej kushtëve që Bashkia Evropiane i kështë dëvu Kosovës vitin 2015 me qëllim që të integruam në institucionet e BES. Tash, cili ka qenë qëllimi i këti mekanizmit për cilës ndër institucional? Ishte konstruktimi i, të themi, një sistemi për mes cilit do të mundësohej ecuria e procedurave në institucionet përkatëse duke filluar prej fazës hetimit, akuzimit dhe denimit të kryesë veprave penale karakteristike. Qa ka bo Këshilli Prokurorial në këtë rast? Këshilli Prokurorial i Kosovës, zotimet që i ka marë në emën të shumë institucionëve dhe agjensive të zbatimit ligjit, i ka realizu në këtë formë spari e kemi kreju databazën e dhënave. Që s'ka pas kur? Që s'ka pas. Pastaj, i përditësojmë dhënat dhe i harmonizojmë e natyrisht edhe kemë hartimin e raporte periodike. Këto raporte periodike, natyrisht që kanë qitë sfida, kanë shpërfaqë sfida në si përfaqë. Dhe ne si këshill,
kemi përgatit strategjinë se si duhet ju dalim ballë këtyre sfidave. Për shembull, ne në vitin 2016 e kemi miratuar një dokument që quhet plani strategjik dhe plani i veprimit, me cilin plan kemi paraparë zbritjen efektive të numrit të madh të lëndëve që kanë bënë me korrupsionin dhe krimin ekonomik. Pa. Në këtë rast, i kemi themelu njësitët e posaçme në Prokurinë Themeluar të Prishtinës që janë marrë me këtë kategori veprave penale. Po jo vetëm kaq, ne kemi krijuar dhe mekanizmat që kanë mbikëqyrë zbatimin e planit strategjik dhe planit veprimit, duke themeluar një komision të veçantë për mbikëqyrjen e zbatimit të këtij plani dhe një koordinator që merret me korrupsion dhe sekuestrim pasurisë. E që do të thotë se rezultatet e këtij njësiti në Prishtinë kanë qenë jashtëzakonisht mëdha. Në prokurori të tjera nuk kemi themelu njësite sepse nuk e kemi pasur arsyeshme, duke pasur parasysh faktin se nuk ka pasur numër të madh lëndëve të kësaj natyre sikurse kanë prokurori të tjera. Nuk ka institucione pas komunit. Kthehemi pak tek studimi juve me a jeni të kënaqur me reduktimin e lëndëve të vjetra dhe cilat lëndë hyjnë në këtë grup? Për juve së pari edhe për juve së dytë. Unë, më fal, po duhet të keni sinqert, ne mund të them se deri para një ose dy vjetë kemi funksionu, po thuaj se në një situatë shumë emergjente. Pse emergjente? Sepse ne nuk kemi pas numër të mjaftueshëm të prokurorëve. Numri ka qenë i vogël, kurse kallëzimet penale kanë qenë të shumta. Që do të thotë se shumë më shumë kemi pranuar kallëzime penale në punë se sa që kemi kry. Edhe ato lëndë janë shku të grumbulluar, edhe kemi lëndë të grumbulluara aty ndër vite, lëndë problematike, lëndë cilat kemi hasë në vështërsi për të siguruar prova. Po me gjithat, nësoj të kësoj strategjie, të kësoj politike, ne kemi arrit që ta reduktojmë në minimumin e mund që më numërin e këtyre lëndëve. Dhe plani janë, si këshillë prokuriali Kosovës, është që deri në fund të vitit 2018, të mos kemi asë një lëndë pritje përveç ato që janë punë, që janë procesin e hetimit. Edhe këta kemi më realizu. Dërso, kemi raste që në prokurori tjera veç presim lëndë. Më thonë, ne kemi pas strategjinë e sukseshme. Ata prokurorët nëse presin lëndë, mi prunë Prishtinë. Shiqo, këtu çështja transferimeve është çështje që arsyeja ne po bisedojmë se Prishtina është mas problematik. Jo, ka shumë lëndë. Ne e kemi rrit numrin e prokurorëve në Prishtinë, edhe Prishtina deri në fund vitit do të jetë me numër të lëndëve njëjtë sikurse të gjitha prokurorët tjerë. Faleminderit. Ku jeni ju gjykatat, na jepni shifrat lëndë që jeni duke në gjykim që i keni sa është numri i tyre? Një nga sfidat që tash në fillim të gjysorit është grumbullimi e gjithsesi numri i madh i lëndëve, të cilat ngjiten në gjykata. Për fat keq ky numër më i madh është gjykata themelore të Prishtinës, meqense gjykata themelore e Prishtinës mbulon territorin më të madh dhe meqense Prishtina mësos çadër edhe politike administrative ekonomike. Për fat mirë këtë drejtim kemi arritur rezultate, sidomos vitin e kaluar. Vitin 2016 dikon rreth 400 milion kanë qenë në punë gjitha përgjithshme po. Ndërsa një nërë të vitit të kaluar, dhe më në 2017, ka qenë 366.072 lëndë. Ndërsa në dhjetor të vitit 2017, kënë shifër, apo kënë numër zbrit për 273.888 lëndë. Që nuk optan se për 92.000 lëndë, dhe më thonë, në fund vitit kemi ma pak. Ne shpesojmë që kënë numër këtë vit do të zbritit dhe me tjepër, për arsye se me qënë se tani vesh vitin e kaluar kemi bërë rekrutimin e 52 gjyqtarve, këtë vetë përsëri kemi shpallë një konkurs për i të bëtë edhe rekrutimi 37 gjyqtarve. Mirë po, këta gjyqtarë sëpare do të ndjekin një trajnim, një veçanë në Akademinë e Drejtësisë, dhe ta tek pastaj të jenë të gatshëm do thotë që të vendosin për lëndë. Kështu që dimkun ka muji shtatora po tetorë, këta gjyqtarë pritë që ta përfundojnë këtë trajnim dhe besoj që me këtë numër gjyqtarëve, kjo shifër do thotë do zbritet edhe më tepër, për arsye se kjo është një sfidë e madhe dhe tash për shkak numrit të madh të lëndëve, gjyqtarët e kanë të pamundur nganjëherë me për shkaqe objektive, po mund edhe për shkaqe subjektive, që të vendosin gjithsesi ndonjë drejtësi brenda afatit të arsyeshëm. Dhe kjo bjen ndeshje me Konventën e Evropianit të Drejtave të Njeriut, gjithsesi 96, se vërtet nëse
një procedurë gjysore, apo një lëndë disa vite stërgjatën dhe bëzhikatë, normalisht që kjo ndikon një humbin e besushmërisë së publikut dhe një farë mënyre, për atë palë, ndoshta nuk do të ketë efekt një vendim gjysor, mas disa vite, po, të prit. Nuk e prit. Sa është mesatarja një pritje një lëndë në Kosovë? A është deri në 7 vjetë? Jo, nuk është. Mund, sa? Jo, mund do... Mesatare, sa mesatare? Mesatare, 3 vite e gjysë, deri në 4. Mund do 7 vite, mund do që të ketë 10 vite, po këtë e në rase pak ma... Ma specifike dhe ma të pakta. Ku që alën kontributi KGK-s kuj e të regoj Këshilli Prokurorali Kosovës ku i kejnë me pas sfidat? Ku që alën kontributi i KGK-s në raport me përmbush një aspekt dhe ndryshme në procesin e integrimit evropiane? Ku janë problemet ma të moja që ju i sheni gjatë kësaj pune? Po, sfidat njën të shumëta. Ky grumbullimi lëndëve që ka atë. Do të jemi tash kështu drejt për drejt dhe vetë kritikë se ndoshta me konë nuk është bon plësimi i pozitave të lira për gjyqtarë. Do thotë, një kodë gjatë, edhe pse ka pas pozitave të lira, nuk është bë plësimi të tyre. Tani, pas morën se kësaj dhe tyre, kam dhënë prioritetin dhe kam shpallë minjer konkursin për plësimin e pozitave të lira. A do t'jenë të bollshme se kur po thënë ju prapë, po prapë, po ko, jo, në gjykata, po ko probleme zë të dhize? Është sfidë. Unë sfit, përsëri, ne pomendojmë tash me këtë kontingent prej 52-ve dhe 39 gjyqtarë në veri së integru, plus edhe me këtë kontingentin këtë vetë, do në 37 gjyqtarë, 7 për tyre do tjenë nga komunitetit e shumis, unë e besojmë se do zvuglohet, do stotë, nuk do tjenë nështë problem numri i malë i lëndëve. Sfit nështë edhe kvaliteti i vendimeve gjyqësore. Do të të sini krasë. Ha. Konë në këtë drejtim një numër i madhë, nuk është shumë i madhë, ka zbritje të sëve përket, po dikon rrëth 30% lëndëve nga instansat mërtarëta prishën dhe këtë e në rëgjëkim. Sa? Dhe 30% shtu. Kjo shifër ka qenë dhe ma lartë, po ka duke u zbritë. A ka ndëj aktivitet konkret të ju e në lidhër me trajtimin e lëndëve që shë e tha të korupcionit, të nivellit lartë, krimit organizum, pastrimi e parave hen kjo komplet? Terrorizëm në procedurën penal në bashkëpunim institucionit tjera vendore në ndërkomtare. Shkurt. Unë e thashe dhe më herë se ne se KGK kemi formuar një komision dhe kemi artuar një plan të veprimit. Ky komision ka me përsil do mund gjitha gjekatat, gjitha lëndë që jënë kësë natyre, si po procedohet. Do në duke filluar nga ngritja këtë akuzës, nga shqytimit fillestare, pasaj shqytimit tjera, dhe në përfondim të procedurës e ka për obligim me nëzirë. Po një e me që është konstatuar nga komisioni, po dhe ne që kemi vrejtë, ose nga njere sanca shtyjen pa ndo një asyjet të madhe. Shpesh ndodhë, po dhe ndodhë që sanca shtyjen edhe ma tepër se që poshtë një kohë arsyshme. E pse shtyjet a përfajt prokurorisë, a përfajt jujen, gjykata? Tashaj keni mlerë, po nuk jo du të mulshu se duesh me mbo vlerësimin e gjykatës të fund vitit. Tash mund dohë që nuk shkon prokurorit, mund dohë që mund ngon të një antari trupi gjykus, mund dohë që mund ngon avokati, mund ngon i akuzuari. Si do mos problem, si do shkurkon shumë të akuzuar. Ndyshon trupi gjykus ka jera? Po, ndyshon trupi gjykus, po. Kër ndyshon trupi gjykus, atëra du të fillot sonca prej filimit. Ka përparim këtë drejtim, po nuk do të thosë jemi të kënaqër. Kemi edhe vrejtë dhe nese, ndoshta ka mundësi që në këtë drejtim të esim edhe ma tepër. Sa është numri i lëndëve që po i gjykoni për korupcion, për momentin? Dhe qëfar personash për juve dyve bëhet fjallë? Bo më interesën statusi i këtyne personave, qëfar zyrtarë që janë? Aktualisht në punjën 302 lëndë natyres korruptive, numri ma i madhë është në Prishtinë, dikon rrëth 190 lëndëve, së e përket me gjithse 835 persona, unë e di që pritit janë matë mëllet publiku, do shtajt juve që nuk atë profilit që të ju i pritni. A ka sekretar, a ka kryeshefa, prokuror, a ka drejtora, a janë veç zërtar të fotokopje që ushtuin, po presë për juve, a ka kësi profilesh? Se që me fajnë. Nuk po lypi jam në ure? Jo, emna edhe... Nuk thash, por se edhe ashtu akt akuzat janë publiki, ndështë, por më interesën, a ka profile klarta? Ka është ministra, ka drejtor, ka doganier... Kryeshefa, ekzekutiv? Kryeshefa, zyrtar policor, menagjera, drejtora, mirë. Dëbordit,
Jo, e bordit, që në kam bashkë ligë. Në thotë bordit, se thash mos... Dhe... Se... Do thotë ish... Po? Sekretar... Do thotë paska sekretar. Mirë. Ish kretar komunë... Se thash mos, mos dojna me lebë është... mirë, paska dhe kretar komunë, do thotë... Ka, ka, po... Që ish Allah nuk shkojnë, si që thotë populli me rojet pyllet me u bo liberalizimi. Po, pyllëtja tjetër e kështu. A ka përfundua punët e qendrës së re të dhënave në pallatin e drejtësisë? Po ashtu, a kanë përfunduar punët në gjykatën në Graçanicë? Së përket qendrës së të dhënave, nëse ki fjalën për këta të dënuarit, po. Unë do ta vlerësoj këtu qeverinë norvegjeze. Ku përmendet edhe kryesuesi për projektin Tiksmin. Aparaturat janë vendosë në gjykatën themelore të Prishtinës. Ne presim që prenda aktivitit, veç të thallë e kryesuesi si në 4-5 gjykatat, o shka fillu dhe pilot projekti i përgatitjes së stafit, dhe po ashtu edhe nga zyra e BE-s, kemi një projekt që është kuadrë të këtë gjykës, dhe brenda javës do të në kësa jave, pritet shpallet konkursi pa. Për rekrutimin e 50 zyrtarëve ligjor, të cilët ka për obligim që lënd penale, duke filluar nga viti 1999, pa. E deri momentin kur një lënd përfondohet, të fusin dhonat sistem të gjithë të dënuarve. Për asyus dhe kjo ka qenë një sfit, ka ndodhë, shembull që një person, nësë ka qenë i dënuar shembull një qendër tjetër, vjen Prishtinë me vendbanim dhe lajmërohet gjykata themelore të Prishtinës dhe mund ta merr vërtetimin që nuk është nënëtimi, për arsye se nuk ka pas një qendër unike të personave të dënuar. Polici del që është nënëtime, në gjykat del që është një lloj... Me anë këtij sistemit planifikohet që kudo një person që aplikon për të pajisë me certifikat që nuk është i dënuar, atë gjitha qendrat do të njoftohen dhe nuk ka mundësi që do thotë këtë diku ndel të shpërdorim po. Graçanicë ka pas me përfundu në fund marsit 2018-s. Kush objekti pak problem kanë me hapsinë, jo vetëm këto, po kanë problem edhe në pej, edhe pse ndonë mjetet, është problemi me siguruar truallin për ndërtimin e objekteve. Po ashtu edhe në plan kemi edhe Kosovën, mirë po këtë çështë është se pavarësisht se mjetet buxhetore po ndohen, po sigurimi i parcelës nga ona komunale po ka vështirësi. Shkojmë me ju se mbetëm pak me zotin Idrizi, cilat janë arsyet që nëpër prokurori, sidomos në ato themelore, ka pas mungesë të bashkëpunëtorëve profesional dhe praktikantëve. Gjë që në një apo tjetër mënyrë ndoshta ka reflektuar negativisht në punë. Pas tjera si në azhuritetin e kryes lëndëve, ngritjes e cilësisë së tyre, kur kemi parasysh ndihmën që mund t'ua bëjnë prokurorëve, për juve dy palëve, dhe një pyetje tjetër, a është Ministria e Drejtësisë ata që i punson ai punson ju? Sepse unë nuk po e kuptoj tash del Ministria e Drejtësisë thotë ne ju kush është përgjegjës dhe kush e bën këtu? Ne për vitin 2018, qeveria na i ka aprovuar 148 pozita, kryesisht profesionale. Po. Realisht ne kemë fillu me procesin e rekrutimit. Edhe këto i bojmë ne, i rekrutojmë ne dhe asë kusht tjetër. Ne jemi institucion kushtetus, i pavarë, dhe rekrutimin e bojmë basta asaj që nuk ka aprovu para praktisht nga qeveria. Do të thëtë ju, këshil, prokuroria shtete, këshil i prokurorial. Sekretariati i këshilit prokurorial bën rekrutimin e stafit. Ta dalojmë këtë punë. Edhe ku ishim të bashkëpunëtor profesional, unë para praktisht më lejë të thëmë se ne veç kemi fillu procesin e rekrutimeve. Po, aktualisht, bugjetin që ne e kemi nuk mjafton për t'i rekrutu gjitha këto pozitat të cilat ne janë aprovu në qeveri. Por kemi premtimin se me rishikim bugjetit në qeshur do t'na rritet bugjetit dhe ne do t'i realizojmë planet tona gjithësisht do t'i rekrutojmë numrin e caktuar të lejuar. Ne gjatë tërë këti viti do t'kemi konkurse. Ne përveç t'i jashtë do t'i kemi edhe 90 pozita për bashkëpunëtor profesional e që do t'të se shtuar edhe një 5 ose 6 që i kemi aktualisht, në bojnë rrëth 100 prokuror në sistem. Do të ketë mundësi një bashkëpunëtor profesional të punoj për 2 prokuror. Pastaj, ne kemi planifiku që se cili prokuror ta ketë zyrtarin e ti ligjor, që në fakt jemi të e bo. Nëse kësa jashtojmë edhe faktin se ne veç për herë të parë,
e kemi arrit numrin që e kemi pas të planifikuar më herët. Për prokuror, atërën me përgjësit plot mund të ju thëmë si veç sistemi prokurorial është të ju konsolidu mirë edhe në aspektin profesional, po edhe në aspektin tjetër teknik. Ju personalisht dëshë të shtoni diçka se i kisha disa pyetje. Po, se për këtë regutimit, përdalim nga këshilli prokurorial, të ne në vitin 2016 është bëhë decentralizimi, që gjitha kompetencat për regutimin e safit administrativ kanë kaluar të gjykatat. Do thot, Ata i morin përgjësin, do thotë dhe të një, dhe në vitin 2015, rekrutimi ka bon sekretariati i KGK-s. Pashtu si që ka këtë alisht so këtë pyrkja. Sa kanë i morë, shtu dhe pyrkja? Këtë vit, kemi shtim të numrit zyrtarve, do për 112 pozita i kemi shtes, kryesisht do t'jen pozita për bashkëpunëtorë profesionalë dhe zyrtarë ligjorë. Ne, në takimin në para fundit që kemi mojnë KGK-m, këtë kontingent zyrtarëve ligjore dhe bashkëpunëtorëve kemi shpëndarë në përgjigata dhe numri më të madh me qasë nga arkesa më e madhe është në Prishtinë, e kemi ndarë gjykatës themelore të Prishtinës 17, pasaj gjykatës së Apilit dhe gjykatave tjera themelore 6-7 basisht prej numrit dhe shtirjes që ata mbulojnë. Kryesori pozitet në shpëndarë. Mi shumë. Sa jeni të kënaqur me shkollën e profesionalizmit të prokurorëve, pavarësisht instancave të sistemit prokurorial dhe pavarësisht vlerësimit të performancës nga Komisioni KPK-s. A ka prokuror të embruar apo të avancuar që realisht dhe profesionalisht është diskutabel si pasue, që nuk e kanë merituar të embruar e lirë më të avancuar dhe anasjeltas. Ata që kanë merituar ose nuk janë embruar, as avancuar, por janë nënshkaluar. Si KPK, andohet të analizën e ndënje rast të tilë të Komisionit për vlerësimin e performancës e prokurorve, për kasesh njësitit për shqyrtimin e performancës e prokurorve, që gjithmonë ndoshta edhe jeni pajtuar me gjetet dhe rekomandimit të tyre. Në kuadër të këshillit prokurorial të Kosovës, ekzistojnë 5 komisione të rregullta, komisione këto që parashihen me ligj. Mesin e këtyre komisioneve është edhe komisioni për vlerësimin e performancës së prokurorëve. Ky komision paraprakisht bën planin e punës dhe parashë numrin e prokurorëve që duhet të vlerësohen brenda një viti kalendarik. Për shembull, vitin e kaluar plani i punës komisionit ka qenë që të vlerësohen 61 prokurorë, në fakt janë vlerësuar 81, që i bjen se rreth 32% më tepër kanë vlerësuar. Nëse ne flasim tash për performancë të mirë, unë nuk mund të them se s'kem performancë të mirë, po se a kemi ato që duhet ta kemi, ne duhet jemi të sinqertë, ndoshta akoma na duhet në këtë drejtim me punu. Edhe për këtë arsye, ne si Këshill Prokurorial i Kosovës, këtë vetë se unë ju thash, veç ne tash nuk jemi muar në situatë emergjente, sepse kushtet jenë të ju plëcu maksimumin e mundshëm për prokuror, është fjala soj për këtë stafit edhe numrit prokurorve. Tash ju kemi përkushtu vetëm performancës. Performanca ka me qenë prioriteti, performanca, logaridhënja, transparenca ka me qenë prioritet në Këshillin Prokurorial të Kosovës. A jeni, e kam edhe një pyetje, Ne t'jeshi sigur që ka me pas prokuror që ndoshta do të rekomandojmë trajnim shtesë. Nëse vlerësimi i performancës së tyre nuk e kalon mesatarën që parashihet. A jeni të kënaqur me epilogun e ankesave se si përfundoi në gjykatën e apelit dhe mjetet e jashtëzakonshme në gjykatën supreme të Kosovës? Unë tash varet se për çka ushtrohet ankesa. Nëse ankesa ushtrohet për shkak të vendimit mbi dënim, është një çështje të nëzëm është të thjeshtë, sepse aty vërtetohet akuza, të ke fundit është më rëndësi që prokurorit ju ka aprovu akuza, po nëse ankimohen 4 bazat me cilat parashihet ligji dhe refuzohen, atër kjo nuk është mirë. Nuk e kom statistike në kjo sa aprovohen, se duhet nëse mundësh me bo pyetjen se ankesat kundër vendimit mbi caktimin e paraburgimit, apo ankesa kundër vendimit mbi dënim, apo ankesa për shkak se është vërtetuar keq gjendja faktike, apo ose është ushtruar mjet të jashtëzakonshëm juridik. Nëse morim mesatarën e akuzave që neve na ecin gjykatë, përfshirë jo vetëm te korrupsionit e krimeve ekonomike, por në tonësi ne kemi 85% akuzave të aprovuara. Veç zoti Imer Beka tha që 50% neve na e aprovojnë për korrupsion. Nuk du mi komentu kush ka thonë, nuk e di statistikën për korrupsion e kam fjallën, veç për korrupsion. Nuk e di, aty duhet mu sjedh, po atash pësa aprovohen, sak nuk e di. Nuk po du mu
Kam një pytje nga qytetarët tash drejt për zdrejt, si kryesues i këshillit gjyqësor me vendim të zotit Kuqi, përpara keni përgjegjësi për zyrën e lirimit me kusht. Diçka po thonë keni lëshu dorën kohëve të fundit këtë personat për vepra të rënda po lirani me kusht për fshi dhe krimet e luftës, që dallon sa kohën e ulit. Tash në kuadrin të KGK-s është vërtet që funksionon edhe komisioni për lirim me kusht. Po. Unë tash si kryesues dhe si KGK nuk mund të shohim tash në çështjet meritore se a kanë liru dorën apo jo. Po. Por në bazë të raportit që ka marrë, dikon sa di une, 50% të kërkesave që banë brenda vitit miratohen, ndërsa tjera të refuzohen. Liqi ka prapo kriteret për lirimin me kusht, unë besoj që çdo antar i komisionit është obliguar të respektojnë ato kriteret dhe vazhdimisht prej rrezikshmërisë natyrës së veprës penale, nuk do thot se nëse plëson kushtet, gjdo kush... Që kohet fundit, se... ko gja pëllëshuhën? Po, në tash, një tash, kanë këtë drejtimi dhe drejtje se lëshohën, do thot, do shta një numër, apo në rrasë konkrete dhe që nuk janë për të liruar, po tash, nuk... a ishë përgjësi e komisionit, dhe ata kanë... Komisioni ishë nëse... përbëm për gjykatëzve dhe prokurorve, jo, jo, vetëm për gjykatëzve. Për gjykatëzve? Për para, në dëshu të një liqit, për para është të vetë ka qenë prokuror, ka pas nga shoqëria civile dhe gjyqtarëve, edhe policisë ka qenë përfasumir, po tani do me ndryshimin e liqit, tani kryesisht janë gjyqtarë. Gjyqtarë. Faleminderit, të shkojmë me një blok të reklama dhe kthejmë një pjesën e dytë të studio, ku prapë do të bisedojmë për problemin e liberalizimit viza dhe problemet që janë në përgjithësi në drejtësinë e Kosovës. Shikues të nderuar, pas një bloku të reklama, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar me dy njerëz të kryesorë të Drejtësisë së Kosovës nga Këshilli Prokurial dhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës për çështjen kriterin e fundit, pra për liberalizim viza, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe problemet që kanë institucionet e drejtësisë dhe si janë duke i përmirësuar këto telashe. Kam një pyetje. Pse prokurorët nuk vepruan fare me rastin e kalimit ilegal të kufirit shtetëror Serbi-Kosovë? E di që ju do të më thani që unë merra me politika që ashtu është. Arrestimit dhe dëbimit të gjurisht nga Kosova për në Serbi. A është profesional në qëndrimi këtili organit të ndjekës nëse dhjetë që ky politika në Serbë duke hyrë ilegalisht në Kosovë, ka bërë veprim të kundërlishëm. Prandaj është arrestuar në Kosovë dhe është dërbuar në Serbi. Ndërku që kundër ti nuk është nuk u bë publike fare nëse është zbatuar ndonjë procedurë penale kundërvojse apo administrative për kalim kufitar ilegal të kufirit shtetënor. Cilë është opinioni juaj? E di që do të më thoni... Jo, unë në parim, çdo kalim ilegal i kufirit për aqet vepër penale. Këtu s'ka rëndësi cili është pozita ati i personit, a është ministra, apo është qytetar kredit thjesht. Në rastet e tilla duhet zhvillohet procedurë, por megjithatë në rastin konkret nuk e di as çfarë procedurë zhvillu, as sa ka ndodhur, por e di që është arrestuar dhe është dëbu. Edhe rasti i ka, që disa po quajnë këtë dampim të 6 gylenistëve nga Kosova, keni informacion? Kam informacion që sa kam gjithë, jam informuar krejt përmes media, nuk kam informacion zgjuar. Sa jeni të angazhuar në të kënaqur me angazhimin dhe profesionalizmin e prokurorëve të emëruar sërb dhe rezultatet që po tregojnë në punën e tyre, dhe a kanë qenë këta pjesë të institucione paralele, ndonë se kanë orë që pas marveshët Kosovës dhe Serbisë? Unë se përket e integrimit e konsideroj një proces jashtëzakonisht të rëndësishëm, si një të arritur të sistemit drejtësisë këtu në Kosovë, edhe aktualisht ata punojnë sikur se gjithë kolegët e tyre shqiptarë, respektojnë gjitha ligjet tonë dhe unë për momentin nuk e kam të paktën asnjë informacion për ndonjë vërejtje që ata eventualisht mund të kenë. A po punën si pas sistemit Kosovës? Natyrisht, s'ka asnjë dilemë këtu. Kjo është mirë. Cilat janë rezultatet dhe sajnë të kënaqër me rezultatet e prokurorët të prokurive themelore dhe prokurisë speciale në Republikën e Kosovës, prokurisë apele dhe zyrës e kërë prokurorët shtetit të arritura në vitin 2017? A vlerësohet më shumë kuantiteti apo kualiteti lëndëve të kryera? Në fajt, unë e thash edhe pare, në thash se cili prokurori në shtrot vlerësimit performansës. Edhe unë tash nuk jam këtu për me thonë se sistemi prokurial funksionon perfekt dhe se gjithë shka është në regull. Nuk është në regull. Ne kemi nevoj shumë për ngritit performansë. Kemi nevoj nështë edhe për profilizim prokurorve.
Se për shembull për neve është jashtëzakonisht sfidë veprat penale të krimeve kibernetike. Po që është e re tash në. A kupton? Po kemi edhe veprave tjera penale, po megjithatë ne me përgjithësi mund të them se nuk dalojmë pe shteteve të rajonit. Nuk kemi krejt kënaqur ashtu, por nuk mundem të them se janë për mujt prokurorët. Përkundrazi, në situatën cilën kanë vepruar, ata kanë punuar jashtëzakonisht shumë dhe kanë treguar një sukses. Në përbërin e KPK-s e keni edhe një deputet që është bërë buje madhe shpesh, Bari Veseni. Nuk, pa e përsëriti që dy vjetë. Kryetori Komisionit Bashkë për Legjislacion i përfshirë në veprimtari politike për pare, duke që në antarë i PDK-s. Si shpjegoni faktin se pa tjetër pasi është bërë shumë e madhe, ka qenë dashtë i njëti të propozohet dhe të zgjidhet në këtë organ, edhe pse ka qenë me një përvojë të shkurtër në prokurorinë në raport me prokurorë tjerë. A ju kanë nështu gjitha procedurave, sikur se gjithë prokurorët tjerë, edhe në momentin kur është agrëtuar bosi prokuror, por edhe në momentin kur është bua antar i këshillit. Prandaj, në këtu nuk është asë një problem, asë një të keqe. Këtë drejtim, nuk mund është mja muhu kur kujtë drejta që i takojnë me leqë. Po veç e ka një përvoj pak ma shkur se shumë tjerë? Po varsisht asaj, nuk ka shkeli ligjore. Mirë. A kanë përfunduar punët në ngritin e kapacitetit të rjeta van thyë për lampër, gjykata prokurorin nga mjetet financiore të konfirmuan nga Ministria Punët Jashme të nërëgjit si pas kontratës e dhetorit. 2017. Qeveria nërëgjitës tash dhe merët, është duke financuar një projekt vital që për ne, ky projekt është në fazën e implementimit, dhe onë ke fillu me pilot projektin, është një sfidë edhe zbatimi, implementimi këti projektit, me qenë se ne tani kemi një mbështetje, një përkraj edhe me ekspert nga Norvegjia, si sfidë do të mbetet, do të thotë pas shkurjes e tyre se sa ne do të jemi në gjendje këtë projekt të implementojmë. Zyrtarët tanë, si nga pjesa e gjyqtarëve, pashtu nga stafi administrativ, vjen duke përgatitur, ata mojnë trajnime javore dhe tregullta, kështu që në bazë informatave që i kam nga përgjezi këti projektit, planit të jënë duke u shkuar si pas dinamike së prapar, me preashtim që për një 6 muaj kem pak në ngecje, mi po kjo ka rjetë për shakt të disa rrethonave, ka pas pak edhe probleme me bugjet, që u dashme bo kërkesa shtes për rritin e bugjetit, me implementimit e këti projekti, ne si gjysor fitojmë jashtëzakonisht shumë, për arsye se me qenë ma konkret, do të mundohemi që letrën të ekmi nga përdorimi dhe gjithçka të shkon në mënyrë kompjuterike. Benefitet e këti projektit janë jashtëzakonisht të mëdha, për arsye se fitojmë në kohë, fitojmë në aspektin ekonomik, në efikasitet dhe në siguri juridike. Kur thomi siguri juridike, se neve nga njerë në ndohë për shaktë numrit matë nëndve, mund do të që ndonjë shkres, ndonjë një akt, të humbë, apo të përzit me shkresë e tjera. Qëtu që gjyqtari mund të aketë pa mundër, mëngjesa se shkresë për shama të vendosë. Mi po tash logaritë zyrtari, apo referenti, nga Drakashi, do të me dhe zveturën, një lëndë me pru për shama të gjykatën. Qështë ka mundët për mes në njërës elektronike? Qëtu që përdo me implementimin e këti projekti, ne do të fitojmë shumë. Tashtë, në siguri juridike, një efikasitet... Kur me ndënit të fillan kjo? Po, aktualisht ka fillu, vështë në disa gjikata... Ashtë duka u apliku? Po, pilot projekti ka fillu në Ferizajnë, Pejnë, Prizrenë, në Gjakovë... A jeni gati me përfundimin e regulore për organizimin e branshëm të gjikata si pas marreshe që kene nshkuar me KPK-n për mirëmbajtjen e qendrës të dhëna me ARC-n për ndalidhen e smjajlit me sistemin ARC dhe me ARPK, sepse afaltën e keni deri në gjysme në vitit 2018? Një në tukë përnuar, dash, si pas dinamikës, unë besoj që branda këtia fatit që është arritë dhe marvesha, një t'i përmbohemi dhe gjithë stafit tjeti gashëm që të fillon me implementimin e këti projekti, tha se kjo është një projekt vital për gjithësorën e Kosovës, po një të është atë për këshillin e prokurorial. Si strategia për reduktimin e lëndë të gjedra, më të vetër se 2 vjetë, apo realizot si pas parshikimit që i keni? Unë ceka se ka përparim, do thotë vitën e kaluar për 92 milion kemi më pak, mirë për nuk do thotë që jemi të knoqën me këtë dinamik, për asyë se lëndë
vinë për çdo ditë në Poçikllata. Mirë, po për fat mirë, mbas raportit që kemi nga shërbimi për kasat e sikor, më shumë lënd kryen se sa që hynë në gjykata. Unë thash, me momenti që kontingenti prej 52 shtore nga muji tetor fillon me vendos lënd, ky trend do të zvoglimi i grumbullimit numrit madh të lëndëve do të bjerë. Sipas ligjit për buxhetin për vitin 2017, harruam të pyesim sa pozita janë lejuar për gjyqtarët dhe sa janë plotësuar. E thatë edhe për stafat administrativ diçka. Aktualisht, ne kemi 450 pozita të lejuara për gjyqtarët. Do thotë tani konkursin e fundit e kemi shpall, kanë aplikuar për 37 pozita, 30 domethënë janë për gjykata të tjera, ndërsa 7 janë për komunitetin jo shumis. Ndërsa se përket stafit administrativ, ne kemi 212 pozita që ne liju me budgetin e ri, mi po një sfit do tjetë plësimi pozitave për dhomre posasmi të gjykatës supreme të Kosovës, me qenë se po spoko ashtu jenë për të orientimin që në muajnë qërëshorve që mandati o leksit përfundon, aktualisht në këtë dhomë punojnë dhe 7 gjyqtarë ndërkombëtar dhe ligjë ende në bidhomën e posashme është procedu, po ende nuk sa do të arrinë me përfundu... Sa lëndë janë bartë nga Oleksi dhere mesat në gjykata tona? Informatën e ka vetëm për gjykatën themelore të Prishtinës në ujme, ma dikon në rrëth 20 lëndë janë nga Oleksi janë bartë gjykatën themelore të Prishtinës, edhe kjo është një sfid për këtë gjykatë, për asyju se edhe me këto lëndë të cilat janë një zakonisht voluminozë dhe të ndishme, gjyqtarët do të thotë, do t'ju merë shumë kohë do t'ju merë, do mëmë, dhere sa t'i vendosin këto. A keni ndonjë informat për prokurorinë, sa lëndë kanë ujtë i bardë dhere me tash? Eksakt jo, po e di që është mbi 100 numëri atyre që e ndërëzu dhere i tash kryesisht në prokurorinë speciale, po pritet një numëri është zakonisht i madhë i lëndë që do të ndërëzuhën të... Nga Oleksi. Nga Oleksi, dhe për neve... Ndër sfida ka qenë edhe është akoma prokuroria speciale, sepse nuk kemi mujtë mi plëtsu me numrin e mjaftushën të prokurorve. Aty aktualisht jënë 12 ose 13 prokuror me kërë prokurorin. Mirë po, për fatë mirë është se ligji për prokurorin e shtetit është miratu në kuvend, edhe kriterje tani do t'jenë shumë më të rrësishme për ata që jënë t'interesun me kalun prokurorin speciale, edhe ne do t'a kemi shpallin tjetër, ku do të mundësohet njerëzve që janë të interesun më shkunat prokurorija dhe do të kemë prioritetat prokurorizë. Prokurorizë speciale. Po, është prokurorija që është marë nësishme, ju e dini që e është... Për që janë do kushte pak që është problematike me i plëcu aty me një përvojt madhe, po, kriterë. Aktualisht, kështu është, po me miratimin e ligjit është këto kriterë e kanëra, ashtu që është ne i kemi përpozu. Kërkuat për shemë që të ketë mandat përheshëm të avancimit. Me prokurorin speciale... Edhe ju duhet një ta keni një gjykat speciale, sepse pa ankuen gjykatit e juaj që nuk e kanë edhe pagat... Ka shkaktu një paknasit të gjyqtarët, vërtet, për dirë sa ne kemi një prokurorin speciale, atër rekomandimi dhe propozimi të janë që dhe në kohatë, se do mas gjykatit seminarit Prishtinës, themilot një departament i cili, bodhën gjykatit tjera do t'i traton këto nëmë, se vërtet nuk ka logik të ashtë qështë që trajtuar nga prokurorit speciale, gjyqtarët i farmyri përndin pak vetën, jo të barabat në raport me qështën e pagesës. Po, ndërse, 1700 euro ako, 1500 euro ako rrugë një prokurorit speciale. Sa ako një gjykatë në prokurorit themelore, në gjykatën themelore? Afër 1000 euro. 1000 euro. Si është gjendja me logaritënin e prokurorëve, sepse veprimet e disa prokurorëve nga njerë nuk përputhen me reputacionin e institucionit dhe për pasoj për ndikojnë negativisht në besimin profesional dhe publik të sistemit prokurorial. A keni prokurorët të suspenduar? E kemi pas edhe një rast kur zotë Ali Rexha ishte... Unë s'pari nuk du mi komentuar rastet individuale, sepse këto janë edhe rastet disiplinore. Ajë është i suspendun, për nuk është i largun për i sistemit, në akoma ajë është i utrajtu, që është ja se vërteta ka bazë që ajë tjetë i suspendura, po mund të shqiptohet të ndonjë mas tjetër, aty nuk du mi para gjyku, sepse është e rrët, po i kemi trajtu vitin e kalum rrët 4 matë raste disiplinore. Për e tyne 8
kanë qenë të bartura, kurse 6 tjera kanë qenë të ardhura. Në fakt, ato që mundë me thonë është se ne nuk kemi tash lëndë në pritje, përveç atyre që janë procese cilat kërkojnë kohë sepse kanë afate kohore kur duhet të trajtojnë prej një instancë në instancën tjetër. Apo hetohet ndaj prokuror që nuk e dënoi. A ka prokuror që po hetohet? Çfarë aspekti po mendon? Penale, disiplinore, tona. Nuk, unë duhet me koni sinqert. Nuk kam informacion se dikush prej prokurorëve është duke hetu. Edhe nuk është në fund fundi edhe punë jemja, edhe nuk është edhe etike mi ditë se cili nëse është duke hetu dikush. Se tham në emrin. Unë thash, a ka? Nuk e di. Nuk e di, nuk mund me thamë. Si vlerësoni përvoja dhe përgatitjen profesionale të prokurorëve vendor për të hetuar lëndët penale që e përmendët ti do i keni 100 lëndë nga Uleksi që janë bartë? Do t'jetë sfit, e thatë dhe ju? Sfit për neve ka qenë numri madh, numri vogël i prokurorëve e numri madh i lëndëve në atë prokurori. Unë konsideroj se... Sa prokurorë janë prokurorisë speciale? 12. Shqiptar. Po mendoj, vendor. 12. Unë konsideroj se ata prokurorë kanë përvojë për me trajtu gjitha rastet që i ka trajtu e Oleksi deri tash. Edhe në fakt, kanë trajtu rastet tila, përfshirë edhe krimet e luftës, edhe krimin organizuar, edhe korupcionin, po edhe terrorizmin. Komisioni për administrimin e gjykatave përmes memorandumit draft certifikatave komit dhe përgjigjeve të dhëna sa ka rritur praktike në administratës në gjykatën e Kosovës. Komisioni për administrimin e gjykatave në sekretetin e fundit ka pas me bon draftin e certifikatës lidhur me kërkesa që i bëjmë partë për të pajis në qëtërikata që nuk janë nën hetimi. Ka pas një laramani brenda gjikatës, një gjikatë ka pas një formular ndryshe, një gjikatë një formular ndryshe, kështu që me eliminu këto dalime, këj komision është angazhu, gjithësi shoshtatezu, që ta pregadit një draft qëtërikatës, e cila do tjetë unike për të gjitha gjikatët, në rastit kur palit kërkojnë këto qëtërikata për të pajis që nuk janë nën hetimi, kryesisht këto pjesa dërmuese i kërkojmë me rastin e aplikimit për vendet e punës, është bënë një aplikim edhe kjo ka kaluar. Tani një aplikim tjetër, ky komision ka për aplikim dhe të bëj një draftimin qësish propozimit për se përket normës e gjyqtarëve, për arsye se në këtë drejtim është të nevojshme që çdo gjyqtar parafrasisht ta ketë një normë orientuese, se sa lëndë brenda mujt. Ata e kanë mirë, po me qëse dërshimet që janë bënë dhe që planifikohet të bënë, është e nevojshme se si të gjithëtarë të adinë, do më honë normën e të usë që brenda mujt sa lëndë do të përfëndoj. Sa është pesatore, sot, e lëndë të gjithëtare, që duhet të përfëndoj? Po tash, dëshonë për shemëll, në lamin në civile, e ka njështë, në shkallë për 27 lëndë në mujt. Në lamin penale, dikon 20, apo më te përse, 20 krimet rënda kanë pak, ma pak, vrasisht dhe mund se edhe numri i lëndëve shkon vrasisht e prej peshës dhe kompleksitetit si lëndëve, përshën këtë krimet rënda nuk mund të kryin lëndë sa këtë deponent përgjithshëm. Vrasisht specifikave të departamenteve dhe mund përsaktuar dhe një norë orientuese. Unë e kam një raport vitit 2017 prokurive në Kosovë, që është publik, si pas raportet vjetor për 2017 për prokurit në Kosovë, personat të përshirë në kryrën e vepra penale, duke filluar nga momenti pranimit të kalzime penale, dherë në ngritin akt akuzat në gjitha prokurit vitit 2017, ishte dikun 2798. Flasë këto që është bërë publike. Si pas vepra penale, drogë janimi e 67, korupcion e përmenet ju 800, 900, dikon rrëth 900, krimi ekonomike 550, krimi organizuar 126, trafikim me njerëz 81, kontrabandim e emigrant 37, shpëllore parorë 16, armë 12, nxitje urrejtjes 7. Kur e merë parasysh brenda një viti që janë 2789 kalzime penale, nëse s'ka bëja, a i bjen kështu? Sa për tyre, për juve dëve, ngritin akt akuzë dhe përfëndojnë mirë si duhet? Tërë statistika është... Këto janë publike? Po, është aja që e ledzove për manësh nuk e di, janë publike, janë qashme për se cilin. Unë hëdhe ma herë të thash,
Në radhë parë, ne kemi kry 24% lëndë ma shumë se sa që kemi pranu. Edhe nëse e thamin tërësi, si që e cika dhe ma heret, prej gjitha këtë akuzave që ngritin, 85% janë të aprovuar në gjykatë. Nuk përbëj dalimin e korupcionit dhe krimive ekonomike, por në tërësi. Për ndaj kjo si shifër, është të kënaqshme. Pa. Në që thatë, ne posynojmë që të kemi performancë më të mirë. Pavarësisht, e kam edhe një pytje që edhe më ka ardhë, nuk e kam kuptu shumë mirë. Pavarësisht bazave ankimore, sa janë të kënaqur me epilogën e ankesave të ushtruara, nëse kemi parasysh se gjykata themelore, po e zëmë, kanë aprovuar 97 kërkesa për caktimin e paraburgimit, ose 35.4%. Mos ka tepër kërkesa për caktimin e paraburgimit, ndërsa ka refuzuar 188 kërkesa, apo 65.69. Pastaj, pavarësisht bazave ankimore, gjykata apelit ka refuzuar 95.12% ankesa, ndërsa ka aprovuar 4.88%. Si e vlerëson epilogun e mjeteve të jashtëzakonshme në gjykatën supreme? Tash, se për këtë çështjeve meritore, unë nuk mund të shohim se është do të thënë kompetencë gjykatës apelit dhe gjykatës supreme për të vendosë gjykatës supreme në rastin konkret si pas mjeteve të jashtëzakonshme juridike, por një çështje që është në përseptimi opinionit dhe publikut, ka vërejtje se për këtë politikës ndëshkimore. Shtot, në mështojnë shpesh pritit, apo kanë vërejtje se nuk po shqiptohet dënimi merituar kryzve të vepës penale. Sigur ato dënimi përën pak ma të buta, apo me thonë ma konkret përën me dënimi me kusht, apo dhe dënimi me gjop, e me pak dënimi me burgim. Falë ambasadës amerikane, në vitin e kaluar, Gjykata Supreme e Kosovës kanë zirë një uzus për politike ndëshkimore. Një farmire me këtë, në antë këti uzusit, planifikohet që për vepra, ne dimë se çdo vepra i ka specifikat e veta, nuk ka vepra plësisht gjashme, po kanë parafrasi ose në gjashmëri njëna me tjetër. Në vërtet nuk ka logjik, për shamo, një gjykata, apo një gjyqtar, parafrasisht për të njëjtën vepër penale apo të gjashme, dikur të shqiptohet dënimi me burg efektiv, dikur me kosh, dikur me gjop. Kjo shkakton mosbashkëshmëri të publikut. E qysh me i bë këtë standardizim? Po pikrisht... Sepse dikush po gjun me revole, zëti gjykatës ja fut revole, edhe nuk guxojnë as me hetu. Dikush tjetër, shkojnë në shtëpinë se i gjindet, shkojnë burg. Pikrisht, mendimin o pa kjo larabanigjës ishtë që pëndohën praktike në gjykata me rrasën e shqiptimit të dënimeve, është pa nevoja që të dzirit kjo zus, që të kemë të më thonë një politikë në dëshkimore parafrasisht të njetë, mos ketë dalime. Do thotë parafrasisht për veprën e njetë dhe peshen e njetë edhe dënimet shqiptohën të njetë. Thashtë se edhe në të trejë zadrëshme, po edhe përseptimi e opinionit është se sigur se dënimet nuk përjën thashtë në harmonime peshen dhe natyren e veprës penale. Kështu që mendimin e këti ozusit, promovimit të sëllit është bo në detor të vitit kaluar, si nohet, do thotë, që të kemë një unifikim politikës dëshkimore, këto bara kërësori bjenë gjykatës e apelit, që me rasin e vendosës në shkallë dytë, si pas mjetëve tregullat gjësis ankesës, një farmyre të aketë të bërë një politikë unifikuse, pashtu dhe gjykata supreme me onë të rekomandimeve të saja, me onë të ozusit që kanë zërë, do thotë së nohet, që vërtet kryeset të vepra penale ta morën dënimin e merituar. E jo të ketë laramani dikush, të ketë një dënim më të butë, dikush më tashmë. Për fund, pasi biseduam për shumë gjëra që ju preokupojnë juve dhe qytetarët e Kosovës për funksionimin e sistemi drejtësisë, sa mund të kemi këtë vitë që do të ketë luftë edhe më të ashpër kundër krimit organizuar dhe korupcionit, sepse është një kriter, tash e di që do të më thëni se lufta vazhdojnë, ne po e dim që e vazhdojnë, por a do të ketë rritën pak më të shpejt për shkak se të gjithën duke e pritur kriterën e fundit i cili bije barra mbi juve. Zotë i blerim. Ju tashve që dini që ne i kemi këto rastet e shenjë struara që ju kemi thonë prioritet absolut. Vesh numri këtyre rastet të shenjë struara ka kalu mbi 14. Mbi 14.
Po, edhe shënjestrimi ty në bëhet për mes procedurave, standardet dhe primit, ku janë t'implikun disa përfaqësues të disa agjensioneve, me që rast e trajtojnë një vepër si vepër pak më të rëndësishme. Ato që ka unë du me thonë, e thëmë me përgjësit plotë, se ne nuk do të veprojmë në atë mënyrë që për hirë të liberalizimit të bëjmë spektakle me arrestime. Këta ju garantoj që do të kemë prioritet absolut luftën kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik, kjo nuk diskutohet. Ne vazhdimisht e mbikëqyrim databazën e dhënave që ekziston prokurorinë speciale, se vërtet ajo apo përditësohet me dhënat qoftë policisë, prokurorit, gjyqtarit. Dhe në shtanë të kalumen e kemë pas një neglijencë, nëse mund të quaj ashtu, sot nuk e kemë atë neglijencë. Jënë të mobilizun gjithë dhe gjithë i kryen obligimet e tyne për cilat janë edhe të thirrën. Kështu që... Ju do të raportoni çdo 3 muaj apo 6 muaj për këtë çështje, që të dihet se si ka ecë puna. Ne do të raportojmë së herë që kërkohet, dhe aty ku kërkohet. Po jo që në këto rastet kanë qasje persona që janë kompetent. Ne mund të raportojmë për publikun vetëm me shifra. Ne nuk kërkuam, por... Jo, unë po flasin të përgjësi për në të ardhmen, kështu duhet më vepru. Kryetar? Po, korupcioni fatkesit është një fenomen shqesus edhe në aspektin global, po në asin konkretë si shoqëri kosovare. Shpesh edhe gjysori është kritikuar apo është një perceptim se ndoshta po është jo efikas, jo llogaridhënës. Mendoj që jo llogaridhënës po, sepse nuk keni krijuar mekanizma që t'i futni gjykatës në kontroll. Tash nuk do të shohim, do thotë në këto mirë po ka mangësi, ka vërejtje, ka mundësi që këtë drejtim punohet edhe më tepër. Dhe lufta kundër korrupsionit nuk do të jetë një retorik boshe qoftë e gjysorit, institucioneve tona në përgjithësi dhe të sundimit të ligjit, në praktikë liberalizimit të vizave për Kosovën nga në Komisionin Evropian, por kjo luftë do të jetë e përditshme dhe e pandashme të gjitha aktorëve. Dhe për ta luftuar, tash do të jemi të sinqertë, për ta luftuar korrupsionin do të një angazhim, një mobilizim i gjitha institucioneve tona, po në rënd të parë institucioneve të sundimit të ligjit. Do të thotë vetëm për policisë, prokurorisë dhe gjyqësorë. Edhe një pyetje për fund. Sa jeni kënaqur me dënimin që i bën gjykata pasi se zoti Imer Beka tha nuk jam as shumë i kënaqur. E di që do të përgjigjni edhe këtu politikisht ndoshta pak. Jo, politikisht. Jo, kështu. Përgjigjni ashtu që shkom obligim, nuk kemi të drejtë as etike as morale mi komentu vendimet e gjykatës. Po nuk e tham. Por... Ne vendimet e gjykatës kur jemi të pakënaqshëm i atakojmë me ankesa. Edhe, po du mu ndëllidhë vetëm nëse më lehen... Shumë shkurt i kemë një minut. Një minut. Sa për punën e luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Veç edhe njëherë ta potencoj se këte nuk e kemi nisë tash, e kemi nisë edhe ma herët, ama prioritet ju ka dhënë prej vitit 2015. Me krijimin e mekanizmit përcjellës ndër institucional. Faleminderit. Si është e mundur që të merr ministri pjesë të rastet e juja e pranon Imran ministrin e drejtësisë ku duhet atë? Do të pyetim para prake që se përket, unë thash se perceptimi i opinionit ose ndoshta nuk ka dënime meritore apo për më të buta. Së përket pjesëmarrjes së ministrit të drejtësisë në takimet tona, ju e dini se tani vesh jemi në fazën e ndryshimit të ligjit për KGK-n, KPK-n, zyrën përkundërshtore. Po a ditë nuk ke për KGK-n, po kanë 37 raste të shënjestruara. Ju e dini se deri në vitin 2013 dhe ministri i drejtësisë ka qenë antar i këshillit, po me ndryshimet ligjore treja atë është përjashtue. Kështu që pjesëmarrja e tij ka qenë më tepër si shtytje që një mbështetje që këto lëndë do thotë trajtohen kështu me prioritet dhe një informim pak më të gjerë se ku jemi me këto lëndë. Unë ju falenderoj shumë që gjetët ku dhe na spjegoni dhe të na jepni shifra konkrete, por edhe për punën që është duke u bërë për luftën kundër krimit organizuar, korrupsionin, pa ku jeni me kriterin e fundit, pasi ju jeni ata që do t'i bëni politikat në të ardhmen dhe të shohim sa do t'ja dalim deri në fund vitit për liberalizim. Ju faleminderit shumë. Faleminderit nga ona ju, pavarësisht qoftë për punë të mira, qoftë për kritika, për vërejtje, ne jemi hapur, transparent dhe do t'i përgjigjë gjithë. Unë jam shumë rënjës, zgjdoherë kërë kam të tirë juve, zëte Idrizi dhe juve, zëte Isufaj.
Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatit të sotëm për kriterin e fundit, pra për liberalizimin e vizave, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, i ndëgjuat gjykatat e prokurorit, se cilat janë problemet dhe me çka janë duke u përballur. Faleminderit për momentin dhe natën e mirë.